Muaj i gushtë është shoqëruar me një rritje të konsiderueshme të vizitave ditore pranë urgjencës së Spitalit Rajonal të Vlorës. Rreth 200 vizita kanë konstatuar mjekët të personave cilët janë të prekur me sëmundje të cilat lidhen me stinën aktuale apo thëndryshe me virozat stinore. 15 dhe 20 prej tyre kanë marrë trajtim spitalor duke ushtruar, ndërsa simptomat më tipike kanë qenë temperatura, të vjellat dhe diarreja. Muaj i gusht ka shënuar një rritje të numrit të vizitave ditore në Spitalin Rajonal të Vlorës, por edhe ditët e para të shtatorit kanë regjistruar një numër të lartë, gati 100 deri në 120 në ditë. Mjekja Lorela Arapaj thotë se numri ka qenë vërtet i lartë në këtë periudhë, por gushti shënoi numrin më të lartë të vizitave, me 200 vizita të tilla ditore në ditë. Nga numri i vizitave ditore të regjistruara, për shtrim nuk mungojnë edhe shtetas të huaj që janë paraqitur për ndihmë mjekësore, si dhe 12 deri në 15 prej tyre shtrohen në spital. Kemi arritur në 180 deri në 200 vizita ditore. Nga këto kemi gati 100 dhe 120 gastroenterite, dobësi trupore, ethe, temperaturë. Nga këta hospitalizohen 10-12 shtetas në infektiv. Mjekja Arapaj pohon se rastet më të prekura janë 14 deri në 40 vjeç. Moshat më të prekura me gastroenterite që janë paraqitur në repartin e urgjencës janë moshat nga 14 në 40 vjeç. Sipas bluzave të bardha, gjatë muajit gusht ka patur një numër të lartë të shtrimit dhe vizitave, e kjo si rrjedhoi e fluksit të lartë të turistëve që Vlora ka mirëpritur gjatë këtij viti, por fluksi vijon edhe në këto ditë të para të muajit shtator. Dhe pjesa më e madhe kanë simptoma të virozave stinore, por në qarkullim patjetër që është edhe COVID-19 që vijon të bashkëjetojë me ne.